Unë shkat bojsh, të lasheve mos nështi. Akuza shumë e rënda. Du më folë direkt me frajën e Blertës, për që të punë. Mimoza, është me rëndësimet po ty sot gjithë qysh. Nëse ti nuk mundesh me kërë këtë punë, me krymna. Duhet me folë me qikën. Edhe mi thonë, mës të shikët më më të, mës të takohet më më të. Alban! Una?